بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. من الله تجد مشير شبه مشير بلاطيت فندريمة من تسنجير تعبت تنفر الله نمد الوار فاتش هذا مشير الله تشوف من بروفيت محمد من فاميلي التي تباصر من شغل التي تصيدر ومن تجيت تدرقواري تبروفيت الله جل شرهم تدرقوا تجوز تشكوها سبرشنديت وبرشنديتنا بقر إسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باشا مشي على بقاتي الله وتشوفين بيو. بدينا صوت هذا فلاسم رثيما سبرتشاريا اترهج بوتن دريت شكاتريمت. دو بزوه منه تك ايتت كورانورة كو تجيث تيما تشا فيوين راد تلفزيون لان دريتا القرآن ان دو بزوه انو فعلن الله جل شانحو نحديث هذا بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم نحديث هذا اهل بيتي تتدرواري الله pacha qof mbi ta të gjithë. Për ditën e sotme le të zbulojmë së bashku se çfarë na thot fjala e Allahut xhaleshanuhu. Çfarë na thot Kurani i shenjtë në lidhje me temën për çarja e tërheq botën drejt shkatërimit. Do të bazohemi në ajetin 91 dhe në ajetin 92 të surës Mu'minun, ku Allahu i madhëruar thot Bismillahirrahmanirrahim, Allahu nuk ka zgjedhur për vete ndonjë birt dhe përveç atij s'ka asnjë zot tjetër, përndryshe çdo zot do të merrte atë që ka krijuar dhe do të ngriheshin njëri mbi tjetrin, qoftë i lartësuar ai nga shpifjet e tyre. Ai e di të padukshme dhe atë që shihet. Ai është lartë mbi zotat që ja quajnë ati për shok. Pra këto ishin dy ajetet e temës për ditën e sotme, ajeti 91 dhe ajeti 92 i surës Mu'minun. Mendimi se Zoti ka një birë, nuk kufizohet vetëm tek të krishterët, sepse të cilët e konsiderojnë profetin Isa a.s. si birë të vërtet të tijin. I dhujtarit i konsideronin ëngjëjt si vajzat Allahot, ndosha të krishterët, mund të hidhemi në një supozim, e morën këtë mendim nga i dhujtarit e vjetër. Nisëm nga fakti se birë është pjesë të atit, ata mendonin se ëngjëjt apo krishti kam pjesë nga Zoti që përbën shfaqen më të qartë të politeizmet. Më pas ajeti bën të qartë kotësin dhe pavërtetësin e bërjes shok Allahot. Nëse do të kishte zotat të ndryshan që sundojnë botën, atëherë, gjdo njëri prej tyre do të kishte krijesat e veta të veçanta, të cilat do të qeveroste dhe do të qeveriste më falje dhe do të gjithë drejtonte punët e tyre më pas. Mbi këtë bazë dhe si pasoj e kësaj, në këtë botë do të kishim sisteme të ndryshme sepse secili prej zotave do të administrote si të donte qefi ti dhe do të administrote zonën e vetë me sistem të veçantë. Ku Allahu xhaleshanuhu thot në surën Mu'minun ajetet që kemi përzgjedhur, për ndryshe çdo zot do të merrte atë që ai ka krijuar. Që do të thot është në kundërshtim me njësimin e sistemit sundues të kësaj bote. Më pas vjen ajeti dhe thuhet, dhe do të ngriheshin njëri mbi tjetrin. Çfarë do të thotë kjo? Nëse bota do të sundohej nga dy ose më shumë zotër, nëse çdo saqfarullah mund ta supozojmë, pra çdo zot do administronte zonën e vet, atëherë do të ndodhte kjo çfarë thot Kurani i shenjtë. Pra, do të ngriheshin njëri mbi tjetrin. Dhe kjo është një rezultat i pashmangshëm i të gjitha luftrave, sepse secili grup do të synonte të fitonte mbi të tjerët e të vendoste hegemoninë e vet në këtë zonë. Dhe kjo në vetvete do të ishte shkaku i coptimit të sistemit të njëjt sundues në botë. Pra, po të shohim, marrim shembull e një shkolle. Pra, nëse ajo shkollë do të ketë dy ose më shumë drejtues, që njëri nga këto drejtuesi do të bënte atë çfarë i nevojitej atij, ajo çfarë interesoi atij, ajo çfarë i dukej gjithë secilit më arsyeshme dhe do fillon të krijoheshin ato konfliktet, sepse një shkollë nuk mund të drejtohet nga dy ose më shumë drejtues, por vendoset një dhe ai i zbaton ato rregullat për të vendosur një harmoni në sistemin e asaj shkolle. Në fund të ajetit të parë, Allahu xhaleshanuhu sjell dhe na thot shenjtërimin e Allahut të madhëruar, kur thot, qoftë i lartësuar ai nga shpifjet e tyre. Aka e fjalëve është që ajo që gjejmë në mënyrë të qartë dhe sundimi i një rregulli të përbashkët për të gjitha rrafshin e ekzistencës. Ligjet sunduese të kësaj bote në tokë dhe qiellin e saj janë të njëjta. Sistemi në fuqi është i njëjtë
për çdo lloj grimce të vetme të krijuar në sipërfaqen e kësaj bote. Krijuesi sundon sistemin diellor, si dhe sistemet e tjera të mëdha. Nëse ne do të mund të shikonim një pamje të zmadhuar të një grimce të vetme, do të vërinim se ajo është në formën e një sistemi diellor të ndërruar dëgjues. Dhe shkencëtarët në eksperimentet e tyre rreth shkencave të ndryshme, duke përdorur pajisje më precize dhe më moderne, kanë argumentuar se sistemi sundues të gjithë këtij eksistencë është një. Dhe kjo është njëra nga argumentet e vërtetimit, ndërsa nga ana tjetër, ndryshimet dhe dallimet janë gjithnjë bashkullëtar të shumë llojshmërisë. Nëse cilësitë e dy sendeve do të ishin të ngjashme plotësisht, atëherë nuk do të kishim dy, por një send të vetëm, dhe nuk do të kishte nevojë për të konsideruar si dy sende të ndryshme. Nëse do të supozonim se kjo botë ka shumë zota të ndryshëm, atëherë, ndikimi i këtij numri të shumë do të ndikonte edhe te krijesat e botës, dhe te sistemi drejtues, dhe nuk do të kishte, dhe nuk do të gjente një sistem unik i krijimit midis krijesave. Përveç kësaj të ndërruar dëgjues dhe shikues, duhet shtuar se çdo ekzistues duhet të synojë të përsosë ekzistencën e tij. Atëherë, vetëm ekzistenca e plot nga të gjitha anët nuk ka nevojë për përsosjen e vetë ekzistencë. Nëse do të supozonim ekzistencën e zonave të veçanta për çdo zot nga këta të ashtë të quajtura zot, sigurisht që ata nuk do të kishin përsosje absolute dhe natyrisht që do të synonin përsosjen e vetvetes vetëm dhe asgjë e tjetër, dhe do të përpiqeshin të aneksonin dhe t'i merrnin për vete pjesët e mbetura të zonave. Por ky synim për përsosje dhe konkurrencë në fuqi do të ishte një pretekst për ta bërë botën viktimë në kthetrat e atyre që ndjehen deficitar dhe që kërkojnë të sundojnë mbi të tjerët. Dhe rezultati kësaj nuk është vetëm se një përçarje që tërheq botën drejt shkatërimit. Dhe kështu të dyja fjalitë në ajetet 91 dhe 92 janë treguese të një argumenti të vetëm logjik dhe nuk gjendet kufizim i fjalisë. Ajeti më pas ku Allahu Gjeleshanu flet për i dhëtarët e mashtruar, duke thënë, a i di të padukshme dhe atë që shihet. Me një fjalë Allahu i madhruar nga të regon se a i di anën e dukshme të gjërave dhe të vsendeve dhe që kanë ato në brendësinë e tyre. Dhe atëherë, si ka mundësi që ju të mendoni se ka një zot tjetër përveç se Allahut, të cilin e njihni ju e nuk e njeh zoti që ju ka krijuar dhe që di të padukshme nga ato që shihet në këtë botë? Pra si mund ta supozoni këtë gjë kur Allahu Gjeleshanu di çdo gjë, kur Allahu është krijuesi gjithçkaje, kur shkenca ditatitës po e vërteton këtë gjë të ndëruar dëgjues nëpërmjet çdo lloj krijese që gjendet rreth rrotull nesh? Ky sqarim i gjen ajetit fillimit të ajetit 18 të surës Yunus, ku Allahu i madhëruar thotë: "Thuaj, a po i tregoni Allahut për diçka që ai nuk e di në qiell dhe në tokë?" Dhe me këtë shprehje përfitimet e tyre të kolta marrin fund atyre i dëtarve që ditës pra humbin rrugën e drejtë, shkojnë drejt shkatërimit, ku thuhet në Kur'anin e Shenjt, ai është shumë lart mbi zotat që ai që ja quajnë atij për shok. Pra, njeriu është në disa momente të ndarë dëgjues e humb kontrollin e vetvetes, e logjikës dhe fillon të humbas rrugën e drejtë duke krijuar disa zotër, të themi, mbi zotin e gjithësisë, që astaghfirullah, kjo nuk mund të ndodhë sepse zoti është një dhe i vetëm, është ai i cili di të dukshmen dhe të padukshmen, është ai i cili ka në dorë çdo gjë që ndodhet në sipërfaqen e kësaj bote. Dhe ky ajet që sapo tham që është fundi dhe ajetit 92 të surës Mu'minun përngjason me fundin e ajetit 18 po të surës Yunus, ku Allahu i madhëruar thotë: "Qofti lavdëruar ai dhe i lartësuar mbi gjithçka që ja shoqërojnë atij në adhurim." Pra nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe ai është Zoti një dhe i vetëm. Dhe kjo tregon se Të gjithë ata të cilët mendojnë se janë më të zgjuar se sa Zoti i Gjithësisë e kanë të kotë, sepse Allahu Gjeleshanuhu i din çdo gjë çfarë gjendet në brendsinë e tyre, në të jashtmen e tyre që e nxjerrin tek të tjerët, dhe Allahu i madhëruar
Hera ta po vonë, pra na jep përgjigje për çdo pyetje, për çdo pikpyetje që mund të kemi në mendjen tonë, dhe çdo përgjigje që duam të kemi për këto pikpyetje i gjejmë tek fjala e Allahut xhelaluhu te Kurani familjar, ku dhe shkenca në ditën e sotme bazohet tek ajetet kuranore. Pra kush jemi ne që mos ta zbatojmë këtë fjalë që Allahu na ka zbritur që ne të udhëzohemi në rrugën e drejtë dhe mos ta humbim fenerin drejtues në këtë botë dhe në botën tjetër. Në këtë moment të ndërruar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e Bukur Islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja më shira dhe begatit Allahut që ofshin biu.